pasi së pësprilit, se kam vërë që ka shumë të mërzitur. Natyrisht nuk mendoj që ka shumë arsye kushdo për të qenë lumtur, po të paktën duhet jemi të kënaqur që përkalojmë nga epoka e para 25 prillit e parlamentit monist në një epokë ose po rikthehemi të pluralizmit të politik parlamentar, pavarësisht se zgjedhjet ende nuk kanë përfunduar, duhet jemi të duruar derisa të përfundojnë gjithë proceset e ankimimit sipas kodit në fuqi. Po me qënëse ka patu kërkesa të vazhdushme nga ana juaj për disa vlerësime, për intervista, për konsiderata lidur me shfaqen më të fundit të parlamentit të monist. Ju e dini që jemi përpjekur të qëndrojmë larga sa shfaqe, sepse ka qënë një shfaqe e qartë për të hequr vëmendjen nga hetimi i krimeve zgjedhore dhe zbardhja e tyre dhe për të spostu vëmendjen te fajtorë që nuk ekzistojnë. Kështu që pa e zgjatur shumë, po ju theksoj atë që ju dini nga dëshmërinë time, edhe pse parlamenti ka qenë i shkarkuar që në 25 prill, për të takuar iniciatorët e kësaj shfaqje brenda afatit ligjor, që ishte pikrisht data 10 maj, dhe për cilën i lajmërova shumë ditë përpara, dhe të cilën ata e refuzuan. Sepse ata kishin me diktat që presidenti duhet të linte takimin e planifikuar prej 10 ditësh sipas protokollit shtetit me ministrin e jashtëm të Austrisë apo takimin me presidentin e Slovenisë për t'ju nënshtruar tekave të parlamentit 120-s.